takimet e mia me. E kam në këtë komunikim të drejt për drejt, gazetarin Blendi Fevziu. Fevzi, të përshëndes. Përshëndetje, Greta. Fevzi, si e njohur me shkrimtarin e madh Ismail Kadare? Jam njohur natyrisht unë i pari për mes veprës ti që kur kam qënë të mi, kam filluar të ledzoj veprat e para në gjimnast, pastaj ka qënë ndikimi më i madh, dhe si student letërsie, pa dyshim që Ismail Kadare ishte modeli dhe po e quaj frymëzimi i të gjithë studentëve të letërsisë në asaj kohë dhe besoj edhe më vonë. Ndërsa personalisht e kam njohur në vitin 1992, në majtë të 92-shit, kur u kthye nga emigrimi në Francë, kam dalë ta presë në aeroport, kam dhe një foto nga ai moment, dhe që prej asaj kohë kam pasur raporte të vazhdueshme miqësore, mund ta them miqësore me të. Fevzi, çfarë përfaqëson në shkrimtari i madh, kolosi letrave shqipe, Ismail Kadare? Ismail Kadare është njëri, domethënë, po e quaj shkrimtari më i madh shqiptar, është intelektuali më i madh shqiptar, është një nga intelektualet më të mëdhej që Europa ka nxjerrë në shekullin e 20, i quajtur nga shtypi perëndimor kështu dhe jo vetëm nga unë, është padyshim shqiptari më i njohur në botë dhe i përkthyer në më shumë gjuhë botës. Me një fjalë, nëse doja ta përkufizoja me dy fjalë, ishte një mendje brillante dhe një kontribut i jashtëzakonshëm për kulturën shqiptare. Një kontribut i cili nuk e di se sa dekada mund duhem për të ripërsëritur prapë. Fevzi, unë pak më parë kam lexuar edhe librin tënd të fundit, Takimet e mia me, dhe kam lexuar faqet që ti kishe kushtuar shkrimtarit të madh Ismail Kadare, takimet me ty që në krye të herës, na e përshkruaj pak. Po, e thash, takimet e mia të para kanë qenë pak më formale. Unë kam drejtuar takimin e partë Ismail Kadares me lexuesit shqiptar mbas kthimit nga Franca në vitin 1992. Ka qenë një takim shumë interesant, një video të takimi akoma ekziston. Më pas, pra, është publikuar. Më pas, kam pasur raporte shumë interesante. Unë kam mbi 15 intervista me Ismail Kadaren, kam njohur në Paris, kam njohur në Tiranë, kemi shkuar, kemi ardhur. Në kuptimin, i kam shkuar në shtëpi dhe ka ardhur. Ka qenë biseda nga më të këndshmet. Nëse ti mund të gjesh një person me cilin mund të kesh pasur biseda të këndshme, absolutisht Ismail Kadare është i pari. Unë kam thënë gjithmonë, intervistat me Ismail Kadaren, intervistat me mbretreshën Geraldin, intervistat me Yusuf Rionin, janë ndër intervistat më interesante që unë kam bërë në karierën time 27 vjeçare në televizion. Fevzia, ke info për rrethanat e ndarjes nga jeta të Ismail Kadares? Po, është ndarë nga jeta sot në mëngjes, rreth orës 7:30 të mëngjesit. Ka pasur një arrest kardiak, nuk ka pasur mundësi as ndihma po e quaj mjekësore, as ambulanca që të mund ta sjellin në jetë. Kam bërë gjithë përpjekjet, po me informacionin që unë kam, ai kishte ndruar jetë ndërkohë në banesën e tij në Tiranë nga arresti kardiak. Rreth orës 7:30 të mëngjesit, ishte në moshën 88 vjeçare, praktikisht kishte kaluar 88 vitet, por ishte një njerëz i cili jetoi jetën deri ditën e fundit të saj, deri 2-3 ditë të fundit. Pra, ai ka dalë duke pirë kafe në të njëjtin lokal ku rrinte në Tiranë dhe duke u shoqëruar apo duke fotografuar me fansët e tij. Ai nuk e mori dot asnjëherë, që edhe diskutimi më i gjatë ka qenë marrja e çmimit Nobel, nuk e mori asnjëherë çmimin Nobel, edhe pse në gjykimin tim dhe në të gjithë komentet botërore, Ismail Kadare ka qenë një prej personave që ka merituar Nobelin dhe ka qenë i nominuar për Nobel që në fillim të viteve 80, pra për një periudhë gati 45 vjeçare, vazhdimisht ka qenë deri në shortlistën e çmimit Nobel, për arsye që asnjëherë nuk kuptohen, ai nuk arriti ta marrë këtë çmim, edhe pse vepra e tij dhe ai si shkrimtar janë shumë herë më lart se sa shumë prej veprave, shumë prej shkrimtarëve që kanë marrë çmimin Nobel së fundi. Ekziston mundësia që ta marri këtë çmim pas vdekjes? Jo, është nuk ekziston kjo mundësi, çmimi Nobel jepet vetëm për shkrimtarët që janë gjallë. Edhe një pyetje të fundit, çfarë roli ka pasur tek ju, duke qenë se edhe në fjalët e lamtumirës që kishe shprehur në rrjetin social Instagram, do doje gjithë jetën që t'i ngjaje atij apo jo? Ka qenë absolutisht frymëzimi më i madh. Imi ka qenë modeli që un kam pasur. Pa Ismail Kadare nuk e di nëse unë do kisha arritur këtë që kam arritur, dhe jam i sigurt që ai ka qenë një frymëzim për gjithë brezin tim, për brezin para nesh, por edhe për brezat mbas nesh. Ishte në një farë mënyre një lloj meteori që ran letërsinë dhe në kulturën shqiptare, duke i dhënë asaj kontribute të jashtëzakonshme. Të falenderoj Fevzi që ishit me ne në Clan News.